E trisht, ndahet nga jeta Partizani vogël Velo, korçari që inspiroi krijimin e filmit që ka lënë gjurmë në kinematografinë shqiptare. Është ndarë nga jeta në moshën 90 vjeçare Konstantin Ropi, heroi që inspiroi subjektin e filmit Partizani vogël Velo. Konstantin Ropi ka lindur në Lezhë, Vithkuq në vitin 1930. Ai mbeti jetim në moshë të vogël, pasi u vran prindrit, doli në mal Partizan në moshën 12 vjeç. Është personazh real i filmit të kinostudios shqipëriere që u kthye në heroin e filmit Partizani vogël Velo. Pas çlirimit ka mësuar në një shkollë ekonomike për kontabilitet në vitin 1947-48. Më pas ka studiuar në shkollat ushtarake BS në Tiranë, përfundoi shkollën e bashkuar të oficerëve dhe akademinë ushtarake. Më pas, kur mbaroi akademinë ushtarake, shkoi me shërbim në Durrës, ku shërbeu për shumë vite. Konstantin Ropi kishte në zotërim një arsenal dekoratash të marra për veprimtarinë e tij në luftë, si medaljen e trimërisë, medaljen e flamurit, ndërsa në Moskë është dekoruar nga ish presidenti rus Boris Jelcin me dekoratën e luftëtarit kundër nazizmit.